kaloni, qa bëhet? Uroj të jeni sa më mirë, në të vërtet ju uroj këtë gjën. Para disa ditësh kam postuar një video që kam treguar foto, kam treguar veshje për një editorial që kisha, një kopertin, dhe ju vura më tregoni cili është personazhi dhe qa tematike kam. Dhe nuk është Sara, është Heidi Baci. Baci. Jam i lumtur se është bashkëpunimi jam i parë, e kemi patur për ta bërë këtë kopertinë që në janar, por u shty sepse Endriti kishte pushimet dhe sot është gjëja. Që kështu, kopertina është me Heidin dhe është revista Hu. Dhe ve dorën këtu të ke, ke më bukur aty, më rrot. Po e tamam, hajde. Këtu i këtu. Po. Bëjmë test drite. Pse të Po po të heq unë pastaj do të bëj sekonde. E kam duhet të shkoj. Tash ti e ke kështu, ishin Aty rri. Më të duken edhe këto. Po, do heq. Tani, hajde afro. Barbie, Barbie. Po, më çik kështu. Si bëj me Raldës në veç do Barbie? Po, më thash kështu spring, summer, s'ka fare. Më fal. Që s'do ta s'ke. Sot makina ri. Bravo. Ato flokën aty ne rregulloj çik flokët, këto kisha flokë naturale, po. Jo, jo. Ty do shumë aparat. A? Aparati të do. Edhe unë e dua, zero ime. Jo, ka njerëz që Ka serioze. Kjo është Barbie Business Woman. Ta dia kisha marrë atë të henit marrë me kështu me ftohtë, rrumbullak. se mustu gjithmonë, Qa të bëj? Vendri po ma braktis. asnjë braktisje. Bëj si Dorën sport. këtu. Atë. Ta bëj si të bëj të njëjtën me ta bëj. Bravo. Perfekt. Shumë bukur. Bravo. Për herë të parë, pas dy Po s'ka e kam bo. Shumë Shumë. Se s'është nga një herë. Te buza, shumë nga një herë, të një celebrim të dhe, po të celebrohet nga çiftet e qytetit. Se ndjenjë për do ma vetëm në I lalje. bëm, i bëm. Edhe pak shumë. Me shumë drejtë të keq ndjenjë. Nuk del asnjë gjë. Jo, nuk del asgjë.